Ilir Mejta reagon nga qelia pensionistve u jepet një lëmosh në një mbëdhjet vite në pushtet Rama i Varferoj. Në një reagim nga qelia, presidenti partisë të Liris Ilir Mejta shprehur se pensionistët janë kategoria më e diskriminuar në vend. Me antë një postimi në rjetin e ti social zyrtar në Facebook me të shkruan se në tre mandate, as nuk e pengoj e diramën të riste realisht pensionet, por thekson, se Rama në një mbëdhjet vite në pushtet i varfëroja koma më shumë teksa kësa theksoj se u jepet një lëmosh. Ja dhe postimi, në tre mandate, askush nuk e pengoj Edi Ramon të riste realisht pensionet. Në një mbëdhjet vite në pushtet a i i varfëroj gjithmonë më shumë pensionistët që sot janë kategoria sociale më e diskriminuar, më e prieshtuar dhe më e varfër e shëqërisë pilulat elektorale të indeksimit pensionit në masën 4.1% dhe bonusit të fundvitit nuk janë gjë tjetër veç se tallja e pashpirt dhe poshtrimi më i madh që ai u bën 791.000 pensionistëve të, të gjitha kategorive. Nuk ka tregues më të vërtetë se si sa pensionet për të kuptuar Batërdin që Edi Rama dhe Rilindja kanë bërë me taksat e shqiptarve veçanërisht duke e theluar publik jo për të rritur mirëshënje e pensionistëve dhe të gjithë qytetarve për për të vijuar pagesat e pëpëpët dhe koncensionet korruptive pra për të vjedhur me inceneratorët, rrugët e florinta dhe tenderat sekret. Qeveria do të duhet të rrisë nivelin e pensioneve të pak të 9.4% apo të barabart me nivelin e inflacionit, për artikuj të ushimor për të mos lejuar përkeqësimin e kosto si e dhe mbik të indeksim dhe një rritje reale për të përfituar nga kjo shtes nga rritje ekonomike në masën 3.4% për vitin 2023. Qeveria ka bërë se cilit pensionist në zonat urbane e satarisht në gjdo muaj 9.526 lek dhe në zonat rurale 5.752 lek për shkak të mos indeksimit të plotë mbi bazën e inflacionit artikujve e ushimor dhe rritjes së munguar të pensionit nga rritja ekonomike. Pensionistët shqiptar sot janë më të varfër se në vitin 2013 kur rilindja erdhi në pushtet. Shifrat janë shumë herë më të vërteta se propaganda cinike e rilindjes. Qeveria do të duhet të konsideron të nëritje në pensioneve rritje e reale ekonomike në periudën 2013-2023 përfshirë edhe rritje në viti 2024 në masën 20.8% si dhe indeksimin e pensioneve në rreth 23% për të mbuluar rritje në qmimeve përfshirë të atyre ushqimore për periudën deri në shtator të viti 2024. Në total, indeksimi dhe rritja reale pensioneve do të duhet të ishte në masën 84% deri në fund të vitit 2024 krahasuar me fund vitin e 2013-s. Kjo do të thotë që aktualisht në zonat urbane, pensioni mesatar i pleqërisë do të duhet ishte në nivelin 28.638 lek në muaj, ku ndërkohë është 19.92 lek në muaj. Ndërko, në zonat rurale, pensioni i pleqërisë aktualisht do të duhet ishte në nivelin 17.256 lek në muaj, që ndërko është 11.504 lek në muaj. Në raport me masën e pensionit në vendet e rajonit, diferenca është thelluar ndjeshëm dhe është shumë e madhe. Masa e pensionit mesatar të pleqëris urbane dhe rurale aktualisht në Shqipëri është 170 euro, ndërsa Kosovë është 320 euro në Malinezi, 450 euro në Macedoninë e Veriut është 325 euro dhe në Serbi është 390 euro. Pensionistve që sot u jepet një e barabart me 25 lek në dit dhe u premtohet vetëm një bonus elektoral në fund vit e dim shumirë se shpërdorimi dhe grabitja taksave të shqiptarve nga banda e rilindjes është në nbi 1 miliard euro në vit. Ne i jemi përullësisht mirë njohës brezit që ka bëraj shumë për Shqiprin daj edhe dy fishimi i pensioneve është jo vetëm njënga 5 prioritet e tona madhore, por një domos dëshmëri, partia liris në qeverisje do të bëjtë mundur dëfishimin e pensioneve dhe rritje në tyre të barabartë me mesatare në rajonit, bazuar në nivelin e rritjes reale ekonomike, indeksim të plotë të masës pensioneve, duke e përlogaritur indeksimin mbi bazën e inflacionit artikujve ushqimor, indeksimin e shpesht brenda vitit të masës pensioneve, në rastin e krizave apo pandemi dhe për shkak të rritjes së shpejtë të çmimeve. Ne angazhohemi gjithashtu për mbulimin e plot financiar të të gjitha barnave që përdorin nga pensionistët dhe të përshkruara me recetë mjekësore, mbulimin e të gjitha shërbimeve mjekësore dhe të infermierisë në banesë për pensionistët me probleme shëndetësore, dhënien e shërbimit mjekësor me prioritet për pensionistët për evitimin e pritjeve të gjata në qendra shëndetësore apo spitale, sigurimin e shërbimeve mjekësore pa pagesë, për abilitimin e fizioterapin për pensionistët me sëmundje invalidizuese, sigurimin pa pagesë të materialeve mjekësore të trajtimit pacientëve pensionistë në banesë si dhe artikujve mjekësor paterica Cakaroca Shtretër ortopedik që mundësojnë lëvizjen dhe pavarësimin jetësor të pensionistëve, zbatimin e detyruar të protokolleve të geriatrisë në qendra shëndetësore për pacientët pensionistë.